Fjalini, kemi pasur një tjetër mesazh sot nga Zoti Lulzim Basha, ku tha se këtë ditë pra 20 shkurtin Partia Demokratike është sjellë me dy standarde. Kur ishte në qeveri mjaftoi vetëm me disa fjalë përkujtimore pikërisht për këtë ditë, ndërsa në opozitë e sheh si një ditë proteste. Pyetja ime është, a është ky si një thumb i drejtuar Zotit Sali Berisha? Unë do doja që Lulzim Basha më shumë se sa të merrej me thumba, me thonjë, me manikyre dhe me rimel, të ishte më thelpsor në gjërat që bëm. Koha është që ne shqiptarve duhet të bëjmë thirrje ndërgjegjeje më tepër se sa batuta. Mos harroni që kampioni i batutave prapë mbetet Edi Rama në Shqipëri, dhe ka prej 2013-s që qeveris me batuta, dhe nuk besoj, nuk jam i sigurt që strategjia e batutave do të bëjë që dikush nga opozita ta mund kampionin e batutave që është në qeveri. Pra as me muskuj, as me forcë, as me batuta nuk mundet Edi Rama, por më lejoni të them edhe diçka tjetër. 20 shkurti ka qenë ditë kundër diktatorëve. Pra debati do të jetë i tillë, pra do të jetë ditë debat për lirinë. Pra Lulzim Basha duhet të jetë më i qartë në atë që thot përballë Sali Berishës dhe përballë rrit themelimit. Partia Demokratike e Shqipërisë do duhet të jenë më të qarta, më të kthjellta, më drejt për drejta, sepse duhet të ndërtojnë dhe të përfaqësojnë një model ndryshe, nëse do duan realisht, të jenë ata të cilët e marrin stafetën e asaj që është. Unë nuk kam pikë interesi për Partinë Demokratike, as të Ulës, as të Sulës, nuk më intereson fare. Madje me qëndrimin që kanë mbajtur ndaj meje, pra me heshtjen, që është heshtje që vret, që kanë mbajtur ndaj meje, unë kam humbur çdo lloj interesi për të dyja palët, realisht. Më dhënë, këtë e marë realisht, strishmërisht edhe personale. Por ta, nëse ti donë të mundësh modelin e Sali Berishës, ti duhet dëshmosh modelin tënë. Me thumba, e me manikyre, me rimel, me qerpik të gjatë dhe me qerpik të shkurtur, nuk ma mundja që e mund modelin, sepse po tjetë puna për atë gjë, Sali Berisha do të mbetet një model original që e ka atë që quhet pjesa e vete njerëzve që e besojnë dhe nuk i lëviz kur. Ata do të lëvizin vetëm ditën që do kuptojnë që aty për tej është dikush që është realisht ndryshe, por që edhe ka këll që të përballet me Sali Berishën. Sali Berisha meriton ta përballësh drejt për drejt. Si është